Audhu billahi mine shëjtani rëgjim, bismillahi rëhmani rëhim, salatu vësëllatu salamu ala rasulillah. Javën e kalu me fillu me derset, isha Allah, Allah unë adhashti stikamet, dvashdëm. Ama me njërt nesërmen, ku republikum dersin saba, e murëm një lajmë shumë të hidhur, apo? E ta njavën u morëm me atë haber. Faktikisht një ders që ndikoj ma shumë sa i dersi që e le zungët. Tema është tema e zuhtit, të jemi të ftofët për kësaj dy njas pak, jo pak shumë, ama në dersë në dikoj si kur pak, ama të nesër me në kure muru ma të khaber, në dikoj bajgji. U mundovat të flasë pak e në në gjuma, atë kam takat, ama thash edhe njerë këtu, hatri me zhlisit jarabi, ato që kanë dru jetë meri si shëhid, familjeve të aty në jepu sabër, ma pa edhe kretë myslimanve ne që i njohim ato, i kemi familje apo nuk i kemi familje, na erë shumë keqë, gjithve ja rabinaj e pësabër, e ne të marim mësim për kësaj, se nuk ja vlenë këtë dynja për asgja të i me dikë, ose të bëjsh harame, të i Allahun për kësë pari. Se shifë, shkësh edhe ma pasë vishë. Që kjo kjo dynjaja? që atë edhe njerë Allah i sabër më të afer. Vene mirë o të shkojmë, unë se di, kur dë shkohet pjeket të ato, aja kanë njësë, aja kanë hapë dyërë, se di. Unë thanë duhet të i bi njerë gjenazet. E kur dë vinë gjenazet, miro o i shalla të shkojmë, të marim ders për aty. ne unë mundova anë gostivarë, kur ndohë dhe ajo, të në gjdo shpi që kishë ndohë dhe ajo, e në alis mora ders të madhë. Ndo shta nuk o hoshtë mbaje dërës. Ama veç pamja ati që ka përjetua së prov kalëzon se Qëfar së e madhe Ta është ke nip, ke gjall, ke vla matë vogël Ke shoqe edhe kujti ka shku gruja Në këtë gjuma unë e pashtë një musliman shumë të fort Allahu në ashtofë të imanin si a i bur Gruja, motra dhe vajza Unë e pashtë atë musliman karta ka fale xhuman me një alisim më mirë i mirë se ardhut je ya ja rabbi ashtu tha dy herë ka të hapur allah çka do të mund të më sjellë tha hiç as nuk bën te kshu mimika as gjeste shumë me iman shumë për kryer e kish pranuat ne ne tash do vazhdojmë inshallah me dersin ama të mundojna pak më ma seriozisht i marrim shi bie nuk bie skalive ti mbajmë mend këtu mos t'na hikin dhe ma dërsit, si t'na hikin dhe n'adopsojt imani. Këtë nuk e thëmune, në kanë thanë khoqëllarët. Nuk hupi asgjak tu që dëvim. Në i fitojmë, jo t'i hupim. An enesin radi Allahu anhu, hadithi 460. 460 hadithë janë lezu me lejnë Allah. E në nënebi e kale, pejgamberi a.s. ka thënë, Pejgamberi alayhi salatu wa salam ka than Allahumme, o Zoti la aisha nuk ka aish nuk ka jet illa aishul akhira për pos jetës së ahiretit. Kësa i thuin istisna nuk ka jet për jetës së ahiretit. Po as ka jet, po ka ne jetojmë kët. Mirpo në krahasim me botën e ahiretit, me ahiretin nuk mund krasohet kjo dynja. Si? Po kjo dynja që sa mund të jetojë në sa vjet mund të jetë derisa të krijesë qiameti. Tash në për uh, shkenca kalojnë do muhabeta ka 7 miliard vjet, ka 700 milion miliard e ku e di pi ka i citën këto numra ta shkoj dikush ali sta atë nuk e di. Nuk kanë sikur shumë baza të forta në fetarisht 7 miliard vite pak si shumë mu mduken kur i lezojmë hadithet, ajetet, send. Ama që hajtë tjetën e 7 miliard vite, kjo dynja. nja. Po në krasim me diçka që s'ka fund, është si me qenë hiqë, si me s'kanë hiqë. Për shatë thot pe i gamberi, ja rabi nuk ka bot qëtër për vërsh bot të stahireti. Do më thanë, në ndimon këtë botë për koshme. Mos ma shtrojna. Po shtot i bën kemal pasha, shumë bukur, thot që falim i falimet kër i lezojshë. Qka do të thosë e pejgamberi a.s. me këtë? Ska bot të dashur, mahbub. Nuk duhet duhet kjo dynja, nuk duhet të duhet kjo dynja. Nuk duhet dashurohesh këtë dynja. Botën qeter, ola mërgub, as nuk duhet kesh këtu shumë heves, shumë ragbet i thujnë arabisht. Tha, shumë i motivum të jesh këtë dynja. Për botën qeter, në këtë botë ka mbarim, botën qeter s'ka mbarim. A ta fiki mikrofonin zdi ama, e në jetën bashkëshortore nuk dhe kese e mbarim, në botën qëtër. Kur du është ti dhe e mbarush, s'ka usos, në botën qëtër. Mos e nisë shimë prej aty atë krasime, në më tash gjithë me më ka shumë trim, duke të ajo reflektoj për këtu. <laughs> Apo, s'ka fund në botën qëtër. La ta të rihil afatë, nuk e prekin afetet botën qeter. Ja një prishje, afete, për shemë afet, që këtë digitron me lishu të por, trank me u thy, afet u bo, afeti fundi i kësaj. Botën qeter s'ka ashtu, zdrojt, diska tak vjen prapë më dorë, i ratë. Iphone-i, ha, zdrojt, ja, zdojt asë Iphone-a gjeri ratë. Edhe ma e bukra, në botën qeter, nuk ka muzahametul e datë. Në këtë dynja ka, që ka i vjen kjo? Muzahame i vjen garë, kur ndeshen dy sende, muzahame me orta klëk i vjen kësaj. E datë sendeve të kunder ta, zëtë, a i thujmë zëtë në Shqipë. Pja rabishtes vjen dhidë, me dhujën dhid, dhid e trashështë. E tash në botën qëtër nuk ka këshu, që ka do të thotë kjo? Në këtë dynja, enë një muslimani mirë, enë një munafik falin bas imamit njëtë safin e njëtë botën qëtër nuk dhe këtë ashtu. Këtë dynja me një lagje ka jetu e në Muhammed Mustafa ja sa sëllem e në Ebu Gjehli, lajnë e të botën qëtër nuk ka ashtu. Këtë dynja është e ne ismuri me një vend, e ne i shëndoshi me një vend, botën qëtër së dhe ashtu. Këtu e në taze e në bajat, kitë me një vend janë, botën qëtër dhe këtë taze i shalë. Uem tazul jeume, e juhel mujrimun. Nësë një asin kalon, apo? Uem ta zu, largoni tash, dalohuni, kush? E juhel mujrimun, o ju gjuna ju s'keni vend në gjennet. Gjennet e vetëm për minslyman të mirë. Vetëm për ato që më kanë besu mu. Ju që u shtirët si kur keni besu, e ne keni ardhë, Mesin e muslimanve, ja keni prish rrat lekin muslimanve, Va keni lodhë zemrat e bukrat musliman dhe i keni lodhë këtë të këtë me mizivir lëqe, ju, larkë tash, që s'ke besu ti, bile bile ti dhe kesh të resën halama ullet në botën kjetër, se më kema shtru, në ty të kam besu, të kam thane selamu alejkum, nuk kam than pozdrav, që që aty ju isha aty hyjë parës në gjami, një maqidon, zdravo o gjo, pozdraf, zdravo, nuk i thash alejkum selamati, që nuk ju luta ati, ati Më thonë ty se ju jeni musliman, ama ty, që këti, që këtu që sështë, ty të kam thënë alikum selam, kam besu se jeni musliman, ama më botën qëtër nuk dhe jesh mesin tonë, nëse e munafik. Qa ju do të thotë pejgamberi aslam, ja rabi nuk ka botë qëtër përveç botës ahiretit. Qëfar istisnaj është kjo? <laughs> istisnaj mutasëllë. Këtë do shok që i kam në Stambol e në, në Egypt tash në se më gjënë, me ato i kina mësu këta. Kush është i interesu më bëjra. A të njësa bukur t'inglon tash unë kure lezu i këtu, levesh që ta diqë për këthimin e kësaj, po ta diqë në qëfar pozit e ka në sintaksen e në morfologi. Morfologi e diqë pse o aish, se o masdar. Po pse la aishe i la aishu, pse ka ardhë me u, Mahmud Efendi a thoshte kur ju ngjojt se kshu se i dini këto lezet më të për muzikë. E njëri ta knaqe hoxhën e vetë është se vapi e në unë e njëjat, i madh. E nuk e ndjeja të knaqsi. Ai tash ndoshta arrin atje në kolic në shpinën e vet, Allahu ja shtoft ymrin, i dhash bereqet çdo frym që e merr. Ama tash e ndjen Në knaqsi. Në Italia ja jam atje në Maqedoni, a jenë, ma që do një af, shajvi i madh binte sot ku di çish vendesh, tani kanë kanë dorë tragjedi kët javë. Në përsikletet mëdhaja e kupton tash ila ai shup ka ardhur me u. E sa lezet tjep kjo? Pejgamberin a lezet me kuptosh pëse ka thënë ajshu, nuk ka thënë ajshi për shemë. Edhe fjale ajshë vjen për kësaj rënje, ajshë, ajo që jeton, jeta, ama isëm është emër, ajo që jeton. Në esë, hadithi 461, Prap Enesi Raldi Allahu Anhu të regon, nga pejgamberi a.s. Këtë përmendëm në gjumasë e bashkë ashtu e thë muabeti, ama edhe me ju dhe ndajmë. Kale, këtha pejgamber e slam, jetë ba ulmejt, thela thetun, të vdekurin dhe ndjekin, tre veta, tre sende. Ehluhu, familja e vetë. We ma luhu, pasuria e vetë. Kuletra dhe të vajem basë. Si e dini euro dhe darin, ma e redi. Jo, ashtu, maluhu, e kalzovajn e ndërës, e ka fjallan për kone pejgamberit a lejë selam, apo kur ka pas shtetë, të shëriatit, kur ka pas edhe hizme qarë, do me thanë, ropë. A tu i ke pas ti pasuri. Me tash si ta e kuptojmë, si ta kuptojmë, je një firme madhe dhe bësh kontrat me një punëtor, e na i tash së në shkon dikun që të punoje, pa e prish kontratën me ty. E sate një loj i është ajo, mu ka tepi, i thunë kësaj, 3.000 euro, e prishim dogovorin, mund shkësht dhe kun qëtër. Një sistemi njajshëm e egziston edhe sotë. Ani nuk ka shumë e largët për këtë botën moderne ai sistem. A plus ke pas detyrën e ta vesh mbathish, ta ushqesh, po ta martosh nëse ke mundsi. Oho, oh, oh. sa oh, di pun dhënë se interesohet ta ja martosh anë, ha? <laughs> do të shtamoj në tafërmit e familjes nuk lodhen. Vet le ta xhi atë. Wa ameluhu dhe i treti që do ndjekë është vepra e tij. Do të thonë tre vetat na ndjekin neve. Vllai, gjali, Mo thon baba se tash më mangju dersin, baba thot ti bisti kfa inshallah un shkoj para te. Ama nuk i dihet, mund të ne baba të ta ndjek. E dyta pasuria që sot neve si thash nuk ka kush. Pasuria jemi janë talebet, inshallah ato të mvin xhenaze. Wa amelu dhe veprat. In namaz që kemi fal, në një ders që kemi mbaj, çe këto do vinë me ne. Fe yerji uthnan. Baba do kthehen në shtëpi, vllai do kthehen në shtëpi se ka i gjalin e vet aty. Dyqani e pret, që është shumë normale. Pasuria do kthehet, talebia do kthehet. Dhe një hoqë qeter duhet ta vazhdoj e hatmet Vë ameluhu Dhe i treti Që ka thamë fejerë gjërë i thnani Që këto dy Do këthejnë bas u jebë ka wahidun një dëmbese aty me ty Jerë gjërë ehlu hu Vë maluhu Dytë parit do këthejnë u jebë ka amelu Me ty dëmbese vetëm vepra për çatë hiç nuk ja vlen, për ato që do të kthehen mbas aty, ti ta i thonësh Allahun apo ti laj çe këto vepra që do vinë me ty. Mjekra do vije me në botën tjetër. Mjekra do hyj alisen e bukfall në do hyj me në vord na hyj. Loçka. <laughs> Ju do <dë> shkojnë në shtëpi. U <laughs> dhe mbar. E tash a ja vlen për mua ta i dhënojsh Allahun. Ose ti shon pi hoxhallarve qer, En e ne të thomë taja ma musliman se unë, unë s'kam lishu mjekër të e kush si e të lishojsh. Dushman i otë është. Qofte në hojgja i muhalës, qofte në që ta kam su kuranin, nuk ta dënë të mirën. Burë banu, thuj e unë së në lash halal të kofte i vazhdo linë. Burë banu, nuk thashtë se mjekër e bon njerin musliman të mirë. Ma banu burë, për qatë nuk javlen për asë një një që më vorë, vesh një elham freke freke, në nëse bje shi, e në dovën e gjenazës, ma freke bëjnë, ta dini. Vesh një asher freke freke, freke në shkojmë shpi, se lagemi, s'na në shumë e shumë vonë për atë që është më brenda. E le kur bëjtë shkoq, unë për qatë nuk du shumë e shumë të kem kontakt, se bëjtë shprehi, i hupish në djenjat. E në doktorët janë pakashtu, e në në hoxalarët. Unë se tash përdit kom punë me atë, një ditë, një ditë takë, hikin ato emocionet. E ne mund të vëreni në gjenaze, hala bësh më abet, po be, po pa, e dhe ali barca, po be, jaftë kipi në didi. Në gjenaze kemi ardhë, ndodhin këto. E ta shti për qëkët, që dhe bëhe më abet futbalin, në gjenaze në tënde, aja vlembe të bësh darsë më të jashtu se, se do Allahu në gjellë e gjellë. Logik, logik, hiq, po gjë atë i E ta shumë e s'kom përgjitje. Ja duhet të më i Allahin, ja duhet të më i dhnoja atë të juve, vale. Amma pejgam, beri këshuna më sot. Hadithi 462. Kale Rasulullah i Salaseljen, prapë Hazreti Enesin a tregon. Ju ta bi en ami ehli dunja, dësilet bi en ami ehli dunja, mëj njëmetosuri në dunja. Më te për kuj ka dha njëmet e Allahut, atë dë ta bin botën që tërnat më shërë, kalabalek i madhë, stres i madhë, nuk e dim ku dë përfundojmë, Tak e bin një milioner, miliarder as njerë nuk as mu si faraoni, nevojnë e madhe se ka bo as njerë e idioti. Qa që rahat që ka jetu? Së se mu parashtu këtë jaf një pytje, hoqë më parashtu një jafër, një pytje si të jap gjeva. Si? Pse Allah u të ala, shifë këshu vezvese, mos lanë këshu hapsirë për vezvesesh. Pse Allah u jep fmi atyne që i mbysin fmite vetë, apo i refin, i maltretojnë, apo i lanë në për rrugë të rritën, e mu se fmi. Fështeri. Hoxë e nuk ishte fmi. Hazreti Aisha s'ka pas fmi. Nuk e edhe ne adë kemi fmi. Allahu të shka donat e bon. Nëse jemi musliman. Faraonit be nuk ka dalë tualet, qa që i shëndosh, atë që e ka angër menjë, arë tëk tëk lukëthi, ja ka zhduk. Ta shatë thujmë, a i marahat se ne? U sosa jo dy Tash shë është mbotën tjetër. Dësilet një faron, një miliarder, një karun, mi nehlin nar, aman nga gjenemi, ja u me lëkijame. Fe jusë bëgu fin nar, sab dhe do të gjytet njerë në gjenem, që kështu, shak, brug, brug, do në pa frim, përsa të beqesit. <laughs> Sa të mbushet me frim, ta ke njerë, jo, këtë unë e shtova, njerë, do me thënë, thotë pejgamberi, sab gaten, i vajnë, mas ta bina i merra, njër. tak, tak, Thumë me ju kalu, pas taj do t'i thuet ati, jeb në adem, o birja ademit, o njeri, hel rajt e kajra në a pa edhe një kajrë këtë dynja, 70 vjetë jetove, miliarder, hel merra bi ke në imun në katu, a kishe një metë në këtë dynja hiqë, fe e kulu dhe those kjo i faraoni, la vallahi, jo vallahi, ja rabbi, o zotim, Dhe ku dhe e këthejnë këtë? Dhe e lishojnë që aty ku e futën parës një. Se tha e hlinar, gjehenemli. Gjehenemli kur thuet i vërtet janë një besimtarë. Muslimanët me lehen Allahut, nëse vdesin me pendim, Allahu Teala nuk i shtin në xhennem hiç. Nëse vdesin pa pendim edhe ajo pik pyetje. Nëse don Allahu ta fal, nëse don sta fal. Amë dhat sta falin, për një kohë të caktuar. Asë një herë dërisa themi la ilahe illa Allah, nuk dhe digjemi përjetësisht. Elhamdulillah, rabi naruj këtë iman. Dhe tash, u e ju të abi eshet din nasi bukëse në fitë dunja, dhe dhe eshjellin një musliman, një nga banor të gjenetit, që ka përjetus prova dhe siklete matë më dha janë këtë dunja. Fe juz be gusab gaten fil gjenne Njëherë do të futet që këshu Do të zhytet, Tak në gjennet Oh, ki qif I shalas dhe dal Tak e nëzjeri Mësim për ne Mund të jemi unë ose ti Në botën tjetëri Kena he këtë dynja Jam smu ka vde Ka im ka vde Kjo pa Në kriz Më dëna Dhe na futin njëherë që në gjennet Me laqet, Një sekund E në tak dhe të nëzjeri Dhe dhe i thuet ati Fe ju Jebne Adem, o birja Ademit, hel rajte bu usen kat, a pa e dëni sëklet në këtë dunja, hel merë rabi ke shiddet në kat, a kishe dëni shiddet në këtë dunja, dëni sëklet, shiddet vështirësi. Fe e kulu, la vallahi, jo vallahi, i haron kret, a i gjenë nëmli a diharëve këtë mirat, ne diharëm këtë këtë këtëqia këtë që i kemi përjetu në këtë dunja. Tabi shumë zorë të shky njeri të haroj e gruan e vete, motrën e vetë, në vajzën e vetë. Ose ajo gjyshja e shkupit të haroje gjallin e vetë, nusën e vetë, e në dy nipa ka katër vjeqarë. Ajo së harojët. Qartë është, kuptojëm, jama. Botën qëtër kur dhe e shofe, si thash në dersë, me Hazreti Ibrahimin, aty ta ka rujt atë emanet, Hazreti Ibrahimi, rirat, be, nuk ka qajtë hala hiqë, si erë të pjatër në dy njate une, hiqë asë njerë, bile, a, nuk ja javoni. A fëmite e sotit dy minuta merja nga nana e në baba bile kërë e mbanë qa. Për qatë kjo dy nuk vlenë hiqbe asë për gjallin, asë për nipin, asë për mbesë. Lava Allahi dhe those, apo, jo ja rabis pash asë një sikletë këtë dy ma me rabi buksun, u e la rajtu shqit dhe në katë, asë një sikletë nuk kam panë këtë dy nja, di haroje, zema, di haroj. Hadithi 463 Anil Musteurid Jani emër i ri. Musteurid i bën shedat, radi Allahu anë. Musteurid. Një tip këtu në të tofë, më tha, qëm hazreti muavija qënë ka qash njeri i mirë, pëse s'ka hiq emra muavije këtu? Allah i të mfale një gjashmë dhe gjemë gjashmë e ti të posja vuna muavija qëtë. A më para muavijes kam e Beker, Omer, Osman, Ali, nuk vajnë radha të ajë se e në shumë i, shum i vlefshëm, ama majnë e sahabot, që e shumë matë vlefshëm, apo. Kjo nuk u argument, se nuk ka përhap emri një sahabiu. Gramatikisht nuk në gjanë, dhe me ndojnë se cao të seko, muavije me javëndu, muavije. Shif me jeso, se dhe me se është e në femne. Muavi ka, po, me i e vëndojnë, atë jenë një ja heken se, a prap, prap nuk ka për në kja argument. Ma ma aj islamog, do aj turqis këtë e thame një ders, dhe të të kje e ka imituat. E ta shajde mus urit, a kini njëgjua sh e më në pasha. Helen shë të shqiptarët mus të urit. Mus të urajt, palesi dhe bo e këta. Ka shumë e më në të bukura ma kanë devju që matë. Valla e kanë devju. Për shembul, muk bil. do të të aj që është drejtu ka Allahu gjellë gjellalu. Muk bil, që është këthyr Allahut mëgbyll e thirëshim ne. <laughs> Pak ma ka kata unë di ande, mëgbyll i thushim. E pa e pëten ma devjoj. Allah ja bëfë gjennet e në, e kemi familje. U martu me kroate, e ne tash gjallin, që gjallin e ka, un e kom miq gjallin e vet. E ka emnin damir. A marishvesh. Nuk kroatizuan ato, u bon ma. Nuk hmm. Këto Evra, vra, a i futbaleri Manchester. Evra. Patris. Nëma Patris nuk shqiptohet, këtë ne Patrik shqiptohet bënë, në asë nuk e bënë. Ne i se të do dalë Youtube, më përmendi me më në ka muhala jonë, kishlin linë një fmi. A thom, no, të thomë. Nësë së më kujtojët e më njështë, qa që i hujgjë ishte, veç pak. Po, si njerë vlajem, sot shkëndia ka blit një brazilian. Si e ka emni? <laughs> Dull shqiptare. <laughs> Bruno. Vlajem prejtë edhe një qërë, kështë si Ronaldo e i zi. <laughs> si Ronaldo e i vjetër. Nese. <laughs> Nese ta është e devjoj pak tema e bom një sunet pe i gamberit, apo? Kaloj, në këtë liber ka kalu. Muhammedi a.s. kur folshim për akiret, folte për akiret, kur folshim për dunja, folte në ajmen për dunja. Do me thanë, mus të urid. E më një bukër, mus të urid. Kale, kale, Rasullullahi s.a.s. Pegamberi a.s. Thot, me dunja fil akira, illa mithlu ma jegjallu, e hadukum usba'u fil jemë. Kjo dy krasim me botën qeter është si njëni prej jush, le të vëndojë gishtin, cilin gisht dose, që e në matë madhin leti, bile kitë gisht atë leti vëndoje, fil jemi në liqen, në det, në lum, ku të dush vëndoj. Fel jenë dhur bime jërë gjio. Le të shofe se sa pika dikthejen, qaq dë hargjojsh pi ahiretit, që ke jetu në këtë dy Kur gjanë krasim? Gjithat liqen para me bërë, tak, e ne shikojta. Shtetë që ka shdo jetoj unë në këtë dynja. E ne të bje një pikë takë, që ajo dynja e. Hadithi qëtër anë gjabi radhi Allahu anhu të bje bim pak ma shpek, tu ka shumë si arime të bukra. Enë në Rasulë Allah s.a.s. merë rabi suqë. E në njerë, thëmë, asë kush mos të ofendohet me këto emna që i thash. Nuk e bon emri njeri unë njeri, në ajo një simbol. Ani, pejgamberi ka thënë, është haku i fmis të japish e në bukur. Tamam merra bisuk, kaloj pran pazarit pe i gamberi a.s. Ue nas, kene fetejsh. Tash, të ne fjala, kene fë përdoret për fjale keqe, për tualet, kene fithuin anës, qërsh, se ma para tualetet i kanë vonë qërsh të bafë që jashtë të shpi, sa dhe në i qërsh, shkojnë kene kenef. kene fë, shkojnë të të cepi, në qosh. Nuk o fjalë pise, kjo, në të tash ka devju, abo kenef, E tash çe hasha, ne si nuk do e them shqip. Do thon rreth pejgamberit ale islam njerit, ashtu kanë hes në pazar. Pejgamberi para këto rreth e për çarkati, para mendoni at knaci. Fe mer rabi xedin e sek ke me jitin. Kaloj pran ni capeje e vogël e ngordhë. Plus edhe e Veshët i ka pas të prejnë ose i ka mungu dhe një vesh, do me thanë, kur ka dhe një noksan lëkët e veshët, capja. Fe të na u e lehu, e preki pak me qoshtë, këshu me majtë e gishtave, e kapi për vesh i pejgamberi al-Islam, capja. Thumë me kalë, pas të kal, i tha, që, themi se që kjo capja. Pre këtu delse, në gordësiren, të softenën të prekish, nuk të prisha sa abdesin asë kurqë. E ju kumë ju hejbu hadha, lehu bidirhem. Kush kish pas qif që këtë table për një dirhem? Për një dirhem, kur thuet vetëm dirhem, jo dinar, kam pas për qëllim një shumë madhë vogël. Themi se, kush e do në këtë për 10 dinar? Që e sonë. Fe sahabët që ishin rrethe për qarkë, thë një ja rasul allë. Ma në hibbu enë në hulena bishej, u ma nësë në Jo për një dinar, bile papare me në dhanë, këtë nuk e marim, që ka di vëjmë? Një kanë gorth, plus edhe, tishtë e Ka noksa në lek, veshët si bëjnë. I ka shku krila. Thumë me kale, pas tha pe i gamberës, me tu hejbune në hulekum, po a kishit pas që i ta keni atë, Wallaj le u ka hajen që Thot jo be ja Rasulat Wallaj as tishe në gjallë nuk e kishin mar Ka në ajben e në wese Ka mangësia jo Si ka në veshën tamam, Fe kejfe u e hu e mejt ti bëjmë kur ajo është edhe në gordë Fe kale tha pe i gamberi a.s. Ban e mban veshin e capës. Tha wallahi. Kjo bie, wallahi, e kuptojni? Mbas wallahit, kur do t'tregosh diçka shumë të rëndësishme, e përdorish lejen, lamul qasem i thonë kësaj, mbas bies vën. Le dunya 100% pa dyshim, dynjaja është e huenu ala Allahi, më e pavler të Allahu, min hadha dhe sesa se sa që kjo në që kjo të e të që është e pavler për jush qa që je vlerë Allahutala, një capës në gërdës sa japim në vlerë. Kjo diktojë që është një krahasim. As aqbile nuk je vlerë për Allahutala dë njës, po pse në ka pru, li e blu e kum, e ju kum ahsenu amela. Që t'ju sprovoje se kush dë boje vepra, matë mira. A ta ka tregu, që ka që vlerë e kësa, ja? A mos në kishtë tregu, Atëherë do kishim drejt të arsyet tona, më ja rabi unë se desha apo se çka zvleka kjo kur gjë. Allahu na i hap sytë e zemrës. Edhe me këtë hadith dhe mbarojmë me lehen Allahut an Ebi Dherrin Allahu anhu, Ebu Dherri Allahu anhu një prej sahabëve më tepër që i përshtatet kësaj teme, zut. I ftohet ndaj mirësive të kësaj dynjas, Thot kuntu emshi me an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi haratin bil Medine. Etsha me pejgamberin alayhis salam me ni vend me shkëmbin në Medine, karpallëk si i themin. ne. Dhe na doli para Uhudi, do me thonë, të thonë britëm te mali Uhud. Dhe tha ja e badher. I thash lebeke ya Rasulullah, urno ya Rasulullah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk do mgëzoje mu të kem sa kreçë ki Uhudi altan dhe ajo të rije ma te për se tre dit të une. Vetëm kisha pas qef nëse kam dhe një borç që ja paguj borç li u të dhe ta hek prej dore atë pasuri. Në jep mesaj për e gamberi Alisa. Sa në pasuriat në duhet neve sa të jakëthim dhe kujtë borçin. Aman më shkoj borç në botën qeter. Se për ndryshe, hitë s'ka vler. Pre këtu del, për e gamberi si Alisa ka në i mirë ka qenë, kanë hesë në male, rrugë e gjatë, edhe nuk e ka mërzit shokun e udhtimit. Kjo synet, nëse e si pejgamber nuk mund tjesh, amë nëse e dhe një hoq, dhe një evlia, dhe një njeri ma i lartë me dituri, kur udhtësh me dika, jo ti trish me librin të në të liber, ose ti marrish të espajt të hekish në kitë dosa gjunafit plase, se kur di bojt nësi për dhe njerë, një orë, dy orë udhtim bojt me dhe një hoq. Ha, me e ish, si unë e hipisht në avion nuk e ka në dërmen bilet të fole, Atër marr, u dhe mbar aty, u dhe mbar. Ty merrit të spajt hekni që ner la ila Ama i sa herë më ka ndodhë njemi knash mua Me një gosti varli që ta ndaj në këtë. Vim për Turqie. Me dy gosti varli. Gosti varli pak me interesa. Tash shte din se unë e di Turqe. A, gjel, gjel, hoxha burë dhe. Një esë e hoxha këta. Me gjerë fejke shka pi avionit. <laughs> Kisho e ki shoqi vetë e ngucën, hecë më u frejkë se hoqë o këta u hazët e me këmena ndonë dhe njëse, dritë me hoqë në dëshkën. E në më atë një sadi, sa shpetë ka lëjë uthimi me mua u knaqë. E një gosti varli qëtër, a i ishte me shoqën e vetë, e në tashë ka pranën e unë, i dhashë selam, i la shumë për shtypje, tha, a, dha hoqëa se janë, <laughs> shumë interesant tjetë, se dhipë se jertë interesant. Nese, ndoshta s'ka pak, shumë, shumë, njekërë, pale, falë shka ka mendu, di shenë, kure ka pasë, në fundë, tha, ti qenë ka lisë njeri shumë normal, tha, qeshish, kalëzësh të osa, se në, tha, shë gjiprejshë, tha, ma kujtove gjallin, se në gjallin e kom studion, zdi cilin shtetë tash, se lamë, ndoshta i shkonë vërë dërësi aty në sedi, asë emnin, asë kurgja, e që di se më, më dha një vetë eura, një se përra se harova, <laughs> e në unë zë kisha që ka të japë, të më mpuna, i vetë euro, e njëzet eurot, të, një eur, të kisha, <laughs> Zdisha që të ja për qita një falë të spaj përdoshe ato për herë, dhe thashe që këto për mu janë dëvjeshme, e ne jadash. E ne u bo një muarbet, një dashuria, po. Ama, një tre-katerë sedishte para neve, ishte një hoxha efendi, unë prap dë thomë hoxha efendi, ama ban lom një tube, që më tha musë njofë benon, e para mendo ati a dija për selam. Unë i dhash selam ati, që unë vallaj asunë se njëfshëm. Unë vetë që e pash me tërlek, like, me mjekër, që me imitu pak zanin ati, me njerë dhe diktoni, për që ati të s'ka nevoj të bëjë. A ma ma i famsh me Youtube që e s'ka nevoj. A i që mi lishoj klincat e vetë me Facebook fake profila, me qishit fake Gmail është në për Youtube, më shajshin para talebeve aty, e në u detyru e në të largohen pak për Facebook, e në për Youtube i tim sheli komentet. Qaj klishat që mi lishoj, qaj? A i edin se a i mi lishojnë mbare. Ama që u knaqëtej, ha, propadi, e në Facebook, e në Youtube, propadi, ha, që, a i arriti qëllimin. E në klishë ati që thoshtë të kanë studion në Egyptu në, e a ja di se ki qëfar bidat i bon, se në dulë me dresan shkupit që ataj, shok të mi e njifshi. Disi, disi ja gjetën Facebookin, fake si e paska, ko e di unë si ja gjetën, sa një me o viti 4 të në gjimnas, sa më sa më vjetë par vjetë, viti 4 të ka qenë, sot 5 vjetë kam studion në Egypt. Që këshu i edukonën talebet e vetë? A unë u thamë talebeve më përdor një Facebook, e në gjemë ati, tu kam thamë, s'ka hajrë për Facebook. Nese, i dhash se smathki, thas të njofë. A unë e qaqë mbare mërë të të thomë, po asë unë së njifësha, ama nese, s'ka lipje, e kishtë mjekërën, e kishtë tërla, e ani, thash, selam, alikum selam, nuk më tha, alikum selam, pëja ty kuptoni. Që ki gosti varlija, më thabi, unë tha. e në këti i fola, kisë mathki përgjigjën, në kim duke shomi vrashta, a jasë musëm, një Në më thëtë të jemë ndrejshë. Elhamdulillah, sënëtën e pejgamberit al-Islam, aman ja rabi e para bukur. Po, do me thënë, gjatë ustimit pejgamberi u ka vë muhabet shok vetë vetë. Dhe a i vete hapën këtë muhabet, apo? po? Dhe thotë, kisha pas qift të kemë pasuri sa këtë kjo mali uhud me altan, pse? Vetëm e vetëm që, që ti t'japë, qëti t'jap, ka bo që këshu me isharit ka anë e gjatë, t'jap që këti, t'jap që këti, ma pa para t'jap që këti, në t'jap në basës e ti. Në me thanë, ka katër anë t'a shpërndajat pasuri, mos le a fukaran tok. Ma pa i tha pe i gamberi al-Islam e buzëri, tha me prit që këtu, la te brah, mos le visë hata atjeke, deres atë vi që këtu, mos le visë. Pas të i shkoj, ama i shbotë terë, ersirë, dhe u zhduk. U hup në përërsi, du të më u zhduk, jo këshu. Halis u hup në përërsi, si ne që shofin sytë ma. Dhe dhe gjova një zatë lartë. Dhe u frika, thot e buzheri, radiallahu Allahu anhu, mos i ka ndodhë diçka pejgamberit, a.s. Dhe dëshirova, me njerë shkoj të shof, Ama më kujtu se më tha mos lëvis, Shifni sa e kanë gjuhë pejgamberin, a.s. A im tha mos lëviz, ka dhe një khajer. E ne nuk lëviz, a prita. Kur më erth, ftyra ma e bukur. Thasht, ja Rasulallah, dhe gjova një za? Pegamberi Ales në amsa, a e në gjove? Sot po e në gjove? Ishte zani Gjibrili të Alesela. Pre këtu delargumenti se evliat, sahabët kryet evliave zaten, evliat mund të anëgjojnë zanin e ndonje, me lajtës, jo si vahëj, si shpalje. Zanin e asaj, e kan gjua të gjurëmën e Azreti Gjibrilit. A e në gjove, thash, po. A ishte Azreti Gjibrili, a.s. Erdi të më tregoje mu, se kush vdes nga ümeti jem, ne që këtu që jemi. Pa i bo shirk Allahut, de khalel gjenne. Hynë në gjennet, garant. Kult unë, thash, ja, Resulallah, uvejnë zena, uvejnë sereka, edhe nëse bo zina, Edhe nëse vjetë pare, tha po, u e në zena, u e në sereka, e nëse bon gjuna, e nëse bon zina, edhe nëse vjetë, edhe gjitha gjuna e qera me i bo. Qëllimishti ka përmen dy, se ato në syte njerëzve janë mëkatet matë mëdhaja, matë shëmtuara, një tja vjedhish pasurin ati, e në zotin arrujt i moralitet, Allah i në arrujt për aty në dyave, dhe për gjithë mëkateve qera të mëdhaja. Mirë, me këtë mund të ambarojmë dersin, javën tjetër, isha Allah, dhe vazhdojmë, mundë si shokët të i thirim, edhe të ambajmë pak ma gjallë, mos e arje qëllimin që i lishon të ato klincat e vetë. Allahu të ala gëzot, pejgamberi alës në më të gëzot me këto me zlisi. Hatëri me zlisit, mundona të mbajmë gjallë, vallaj dja shofim khajri. Ila sharafin nebi, wa alihi, wa ashabihi, wa me shajkhën al-kafëh, wa alhamdulillahi, rabbil alemin al-fatihah.